Jeton, mirëmëngjes. LDK-ja ka caktuar tashmë datën kur do të mbledh Këshillin Kombëtar për zgjedhjen e kryetarit të ri, por a ka ende kandidatura të shpallura për këtë post? Ose që e pretendojnë atë? Mirëmëngjes, Esmeralda. Po si thatë dhe ju, tashmë është e ditur që me 14 mars do të LDK-ja do të mbajë kuvendin e saj zgjedhor dhe ndër emrat që po përfliten shumë janë disa prej tyre. Në fakt kemi vetëm një kandidaturë tashmë të zyrtarizuar, është Anton Quni, aktualisht ministër i Mbrojtjes, i cili ka deklaruar publikisht se ai do të jetë kandidat, njëri nga kandidatët për kryetar të LDK-së. Në anën tjetër kemi edhe disa emra të tjerë që po përfliten, mes tyre është Lutfi Haziri, aktualisht nën kryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës, i cili ka shumë mundësi që të vendosë të shpallë kandidaturën e tij. Gjithashtu pritet që kandidaturë të ketë ndoshta edhe nga zoti Kujtim Shala, aktualisht i cili ishte numri 2 në listën e LDK-s në zgjedhjet e 14 shkurtit, një prej akademikëve më të shquar në Kosovë. Por pritet që ky kuvend zgjedhor i LDK-s Esmeralda të sjell edhe befasi të tjera, sepse pritet që të ketë ndoshta edhe emra të tjerë të cilët eventualisht mund të shpallin kandidaturat e tyre. Pastaj se kush do ta marrë drejtimin e LDK-s varet shumë nga votat e fsheta që delegatët do të votojnë brenda kësaj mbledhje. Për shumë analistë në Kosovë, në fakt, emri i Lutfi Azirit nuk do të sjellë të reformim të Lidhjes Demokratike të Kosovës, pasi ai ka qenë pjesë drejtuese e rëndësishme nën kryetari kësaj partie për një kohë shumë të gjatë. Ndërkohë që ka pasur zëra dhe sa i përket Lumir Abdixhikut, një zë kritik i cili u bashkua në disa nisma dhe Vjosa Osmanit. Atëherë, nëse flasim për zotin Haziri, pavarësisht disa deklarimeve ose opinioneve të tilla, zoti Haziri ka një kohë të gjatë që është në LDK. Njëkohësisht, zoti Haziri ka ditur gjatë gjithë historisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës që të ruaj një balanc mes bashkëpunimit të kësaj partie të brendshëm dhe bashkëpunimit të kësaj force politike me subjektet e tjera politike. Duhet të rikujtuar se zoti Haziri ishte gjithashtu, le të themi, një prej personave kyç në arritjen e disa koalicione që LDK-ja në duke të vështira ka arritur që të realizoj, qoftë me PDK-n, qoftë me subjektet e tjera politike. Pra, duke parë edhe, le të themi, historikun e karrierës së zotit Haziri në LDK dhe njëkohësisht, le të themi, të kaluarën e tij, sepse ai ishte edhe pjesëtari i UÇK-s dhe pra ka një është një figurë komplekse, le të themi, ose gjithëpërfshirëse në vetvete. Nëse flasim për zotin Abdixhiku, zoti Abdixhiku është një politikan shumë i ri. Ai ka hyrë në Lidhjen Demokratike të Kosovës vetëm para disa vitesh. Në anën tjetër, ndoshta më shumë vetë zoti Abdixhiku mund të cilësohet një person shumë i afërt me zotin Mustafa dhe kjo ndoshta në një farë forme do ta penalizojë. Zoti Abdixhiku është, le themi, nxënës i zotit Mustafa, është profesor në të njëjtin, le themi, kolegj ku zoti Mustafa ligjeron e të tjera, pra është një figurë e cila edhe është i ri dhe njëkohësisht nuk e ka përvojën, le themi, ndoshta të duhur për të drejtuar një forcë politike me histori 30 vjeçare siç është Lidhja Demokratike e Kosovës, pavarësisht se zoti Abdixhiku ka qenë një figurë bashkë me Vjosa Osmanin shumë, le themi, kërkuese brenda LDK-s për reformim dhe ndryshim. Por në fund, zonja Osmani vendosi që të vazhdoj rrugën e saj krahasuar me zotin Abdixhiku, i cili me gjitha të prapë se prapë u këthyje në, le themi, kushtimisht levoshgën e vjetër të LDK-s. Po, edhe një informacion shumë të shkurtër doja nga ty jeton sa i përket rezultatit të zgjedhjeve, si po ecën, kur pritet të kemi një rezultat të zgjedhjeve në Kosovë që do t'i hapë kështu rrugën dhe krijimit të parlamentit, qeverisë e institucioneve tjera?
Po, Esmeralda, numrimi i votave thuaj se po shkon drejt fundit. Informacionet e fundit nga KCZ-ja shpjegojnë se më së largu deri të hënën, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pritet të shpall rezultatin përfundimtar, por që duhet bërë dallimi nuk është certifikim i rezultatit të zgjedhjeve, është thjesht rezultat përfundimtar. Pastaj subjektet dhe kandidatet do të kenë 24 orë kohë që të ankohen në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa. PZAP-ja do të ketë 3 ditë kohë për të shqyrtuar ato, pastaj kandidatet nëse nuk pajtohen kanë të drejtë ankohen në gjykatën supreme dhe gjykata supreme brenda një afati të shkurtë 2-3 ditësh do të marrë vendim përfundimtar. Pra, certifikimi i shpallja rezultateve përfundimtare pritet të ndodhë të hënën, ndërka certifikimi i rezultatit përfundimtar në fund të javës së ardhshme dhe me atë akt pastaj do t'i hapet rruga krijimit të institucioneve të reja. Faleminderit shumë, Jeton.